Jeton e vetme mes një varfërie të te i skajshme në një banes të komuniteti Rom, për te i urës së Bunës. Quhet Behije Ismete, është 81 vjeç, e rrethuar me vetmi, pa përkraje. Ndaj mëftinje Shkodër i bëri një dhurat simbolike, me ndima në produkte ushqimore. Pasi ajo falenderoi për këtë kujdes, një apel e bëri në adres të kryetarës së bashkisë, Voltana Ademi. I kërkoj Voltana Ademit, me ardha jo, me ma pa gjenjen teme si ertë dhe ju, që me ma goditi këtë shpi, se është kre që me kartuqa për shifti të marrin fmija, edhe një WC du prej sajtë. Sa t'jem gjallë, kur desh të marrin kur shdet këtë lagjës, ma sa ne t'bëhen që atë me mu. Mëftiu i Shkodrës, Imam Muhammed Sytari, duke përsëritur thirrjen për biznesmenët, qytetarët dhe në veçanti institucionet shtetërore që të angazhohen për raste të tilla, konfirmoi kontribut të drejtë për drejtë. Ne në mënyrë periodike do përpiqemi me ndihmë dhe me anëndim, edhe kërkesën e saj do bëjmë shmos t'ia realizojmë ne, normalisht duke bashkëpunuar dhe me autoritetet, me bashkinë për të pa ato mënyrat e realizimit të kësaj kërkese që ka kjo nën. Por, si kur se shihni vetë, kjo është një gjendje e mjerume, jo vetëm e kësaj shpije, dhe jo vetëm e kësaj nane të shtrajt, por shumë kujt në qytetin tonë, dhe mjera është që me pas me uhelë sënjët e institucionëve tona rrëth kësaj gjendje. Emi në vitin 2017 edhe këto realitete normalisht në këthen shumë më rapën në kohë, është një dhime shumë e madhe, subhanallah. Në Shkodër nuk janë të pakt njerëzit që jetojnë në kushte të kësaj natyre, disa prej të cilëve janë prezentuar edhe nga kronikat e televizioneve lokale. Evidentimi i gjendjes së tyre nga bashkia është hapi i parë për të shoqëruar me përkujdesje, pasi nuk kanë mundësi të tjera ndihme e përkraje.